Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër tonën. Hello, përpara se ju të shikoni këtë video që unë kam xhiruar, po dal pakës minuta këtu për t'ju treguar diçka shumë të bukur që më ka ardhur. Më kontaktoi një faqe, më dërgoi një email, edhe më pyeti nëse dëshiroja të bëja një bashkëpunim me ta. Edhe, okay, pash çfarë faqe, pash produktin, edhe thash po patjetër, pse jo, sigurisht do të bëj një bashkëpunim me ju. Dhe bëhet fjalë për një tablet. Kam marrë një tablet. Tableti jemi parë në bashkëpunim. Është ky që shikoni këtu. Si që patë ka video e shkurtër që bëra, kisha nderin unë që t'i hiqa qesen, dhe është nga marka Blackview, është një tablet 15 Pro, në këtë ngjyrën këtu. Ditë ju them që është 14 GB RAM, më duket se ka kart SIM, ta hapim e ta tregoj. Sa po e hap, është kështu. Gjëja e parë që ata kanë futur tek paketimi është një xham mbrojtës, të cilin unë sigurisht do t'ja vendos. Më duket se këtu ka dhe të dhënat. Po, ka dhe disa të dhëna. Ka kamerën e parë 8 megapiksel, ka kamerën tjetër 13 megapiksel, që do të thotë është shumë kamera e mirë, ka baterinë, të dhënat e baterisë. RAM-in e ka 8 GB dhe ROM-in e ka 256 GB, që do të thotë ka plot memorie. Edhe se çfarë është një gjë tjetër këtu, të cilën unë nuk e di dhe nuk e kuptoj dhe nuk e kam Albanin këtu që ta pyes. Këtë fiksimin për ta hequr. Por jo, nuk do ta heq sepse do t'ja heq kur ta vendos, që mos marrë pluhur, madje që mos bëhet pis fare dhe ta fusim këtu. Edhe është goxha xham i fortë. Se janë disa shumë të butë, janë disa që përthyen, po ky nuk përthyen, ky është goxha i fortë. Dhe pastaj vazhdojmë këtu me këtë gjë e bukur që ndodhet brenda në kuti, i cili ky është tableti. Dhe këtë ma kam vendosur së bashku me cover. Ups. Së bashku me cover, këtë lexon Blackview, ka kamerën këtu sikurse e shikoni. Edhe here it is. Më pëlqen shumë kjo ngjyra, by the way. Do ta ndes për pak, sa t'ju tregoj se çfarë kanë futur tjetër këtu dhe janë këto gjërat. Një, kemi fishën, që na duhet një fish, sigurisht, për ta karikuar. Unë gjithmonë kam fiksimin që këto pajisjet elektronike t'i karikoj me karikuset e vetë. Për shembull, edhe pse mund të kem karikus të hapur për këtë, nuk do ta përdor, do përdor vetëm të vetin. Kemi këtu, pra, karikusin, që unë këtu me zorin nxjerr nga thonjt.
edhe ky i Blackview, kemi këtu një laps, që, çfarë më duk shumë interesante për këtë lapsin, është kjo Maja. Shikoni se si e ka. E ka me këtë gjën kështu. S'kisha parë në një laps të tilë. Shumica e lapsave që kam parë e kanë këtë pjesën këtu, si një gomë në formë topi. Po jo kështu, shumë interesante kjo. Edhe do të provojmë pastaj, sepse nuk e kam provuar. A, dhe këtë gjën këtu, e ka magnet. Dhe gjëja tjetër është ky manuali i voçkël këtu nga Blackview, sigurisht, që nuk do të dali. Dhe më pas kemi dhe këtë kunjën e vogël që shërben për të vendosur kartën dhe kaq ka kutia. Tek manuali nuk para i shikojnë ndonjëherë manualet e përdorimit të shumë pajisjeve, dhe pse duhen parë, po si çdo shqiptar, manuali nuk është se na hyn shumë në punë. Tani, të ndezim një çik të tabletin. Unë e kam ndezur, ose më saktë Albani e ka ndezur, si ishte shumë kurioz ta shikonte, edhe me shumë mundësi ai ka bërë këto setupet, ka vendosur gjërat, të dhënat, ka hapur email, nuk e di se çfarë ka bërë saktësisht, po di që e ka hapur. Po ja, do ta hapim edhe tani së bashku, sa kohë kisha pa prekur një produkt Android, shumë kohë. Dhe i kam haruar ato ikonat të menus, ato gjërat se si duken, i kam haruar totalisht. Like view! Të shika vëndo i fotot vetë në Albani këtu, si qas pret nga i. Ja, kemi orën 12:28. Ngrejmë dritën të parën. Okej, okay. Kjo është tableti. Një gjë që më pëlqen edhe më bie në sy direkt është që është shumë i lehtë për të përdorur. Mjafton ta taçësh, ta prekësh vetëm pak edhe paska hedhur foto. Mjafton ta prekësh vetëm pak edhe direkt preket, sepse janë disa që duhet ta shtypësh shumë fort edhe më pas të reagoj, por ky preket direkt. Shohim cilësimet. E ka lidhur sigurisht me wireless. Ma ka bërë gati me pak fjalë. Storage. 256 GB. Kjo do të thotë që unë mund ta mbush plot dhe kur nuk do mbushet. Futemi edhe një herë në YouTube që është këtuja. Dhe sigurisht do futemi te kanali i Jorgjina Selmanit, që është ky këtu, dhe në këto momenti që po xhiroj, unë kam arritur 10.000 subscribers, edhe dua t'ju falenderoj të gjithëve shumë që jeni pjesë e kanalit tim, edhe nëse nuk më keni bërë akoma subscribe, shtypeni një aty sepse është falas, edhe falenderoj shumë për gjithë supportin tuaj nga fillimi i kanalit dhe deri në këto momente, jeni shumë të mira. Edhe u futa këtu sepse doja që të testojmë një çik zërin. Hapim një video. Open out the window, I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow and the late summer sky. Zërin e pas ka on top, dëgjohet shumë. Ky është tableti njerëz të mirë dhe të dashur. Jam shumë e lumtur që e mora, se okay, normalisht kush është ai që nuk do të marrë një tablet falas? Tani do thoni juve, po, unë kam punuar për këtë gjë, që arrita deri këtu, erdhi dhe dita ime për të marrë tablet e falas, por jam shumë e lumtur që ju jeni pjesë e kanalit tim, sepse sikurse ua kam thënë gjithmonë jeni ju, pastaj jam unë që xhiroj këtu mbrapa edhe editoj, e filmoj shumë gjëra, merrem shumë orë me këtë gjë, por është një kënaqësi shumë e madhe në fund të ditës kur lexoj komentet tuaja aq pozitive. Dua ta falenderoj shumë faqen që më dërgoi të produktin, sepse jam shumë e kënaqur dhe më pëlqen shumë. Nëse do të kem kode, uljesh, apo nuk e di se çfarë, gjëra të rëndësishme që të duhet të përmendja, do t'ua lë të gjitha të shënuara këtu, nuk e di se ku do t'i lexoni. Sigurisht tek description box-i do të keni linkun e produktit apo çfarë lloj kodi, kod uljeje apo nuk e di se çfarë faqja mund të më japi dhe mund të ketë ose ndoshta dyqanin ku mund ta porosisni. Edhe kështu, nëse dëshironi ta porosisni, patjetër që unë do t'ua lë linkun te description-i edhe juve ose ndoshta t'i hidhni një sy. Edhe kamera këtu.
Le poluske vogël. Nuk bëj një foto. Prisni të bëj një foto. Prisni të bëj një foto se harrova. Hapim këtu kamerën. Sa pastër që duket shumë pastër, por unë doa tregoj juve kështu. Duket shumë pastër, unë nuk e di se si mund ta shikoni juve aty, por duket shumë pastër edhe me këtë tabletin. Kamera ne ka shumë të mirë, tani ok, unë nuk është se do ta përdor kamerën e këtij tabletit jashtë masa shumë sepse kam kamerën që filmoj, kam kamerën e telefonit, por ok, një gjë plus është edhe kjo që pse të mos e ket. Fundja, nëse dëshiroj unë mund t'ja bëj dhurat dikujt këtë tabletin edhe e kam me të gjitha gjërat e nevojshme që nevojitet për të pasur një tablet. Ka dhe kamerë, ka dhe kartën SIM ku mund t'ja vendosni. Gjërën e ka shumë të bukur. Sigurisht që unë do ta mbaj me cover që të mos e dëmtoj, si çdo pajisje tjetër elektronike që mbaj, dhe këtu vendoset karta, që më duket mban kartë memoria. A do tush, mban dhe kartë memoria dhe kartë SIM? Në mos gaboj, po. Sepse ka këto të dyja. Pra, ky vend i madh këtu është që mund të vendosni kartë memoria, pavarësisht se ky është 256 GB. Dhe nuk ka nevoj për kartë memoria, por është opcioni ku ju mund t'ja vendosni, gjithashtu këtu vendosni dhe një kartë SIM, ku mund të flisni, mund t'a përdorni si telefon celular, për këtë arsye është karta SIM. Neve nuk do t'i vendosim, paktën për momentin, sepse nuk na hynë në punë, po ndoshta një ditë ky do jetë tableti i Loganit edhe do t'i duhet çupit. E pastaj kemi këtu butonin që e kyç, e shkyç, edhe butonet për të ngritur zërin, vendi ku karikohet edhe dy bokse, ka dy bokse këtej dhe dy bokse në anën tjetër, për këtë arsye ka shumë zë. Edhe këto ka, nuk është se ka ndonjë gjë tjetër. A ka dhe këtu? Kjo është e për lapsin? Apo jo, kjo është për kufjet. Okej, okay, kjo këtu është për kufjet. Po shikoni juve që harrova t'u tregoja se si përdoret një laps. Prisni. Sa as vet nuk e kam shtypur. Me gisht shypet shumë mirë dhe më pëlqen. Okej, okay, futemi në YouTube edhe një herë. Atje po shikojnë Big Brotherin. YouTube-i Albanit ka më shumë këto kukullat e Loganit tani. Okej, okay, shtypet shumë mirë edhe me këto, më pëlqen. Ta provojmë edhe një herë. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një video të re këto. Është shumë nice kë lapsi. Për ata që duan ta shtypin me laps, zakonisht prindrit tanë e bëjmë shtu. Ky është tableti njerëz, sikur se ju thash, çdo detaj unë do t'ua lë tek linku te description, me link në description box, linkun e produktit pra, edhe çfarë kodi apo çfarë informacioni mund të më japi faqja që unë do duhet t'ua vë. Edhe nëse doni mund t'i hitni një sy. Tani mund të vazhdoni të shihni videon. Ne jemi Logan dhe Georgina. Kemi dhe babi Albanin që është në punë. Po. Na falni për këto flokët që i kemi bërë këtu, edhe flokët e mamin që duan lyer, po mos na i vini re. Dhe sot do kemi një video të re. Po do kesha në zot. Ne vemi njëri më përgjumesh nga tjetri. Nuk e dia dukemi, nuk dukemi. Por dje nuk filmuam se dje kishim kaluar një ditë shumë të shumë jo të mirë, shumë të vështirë. Qoni dje, o zgjua në mëngjes, i bëra mëngjesin, i bëra mjell orizi, e hëngri të gjithë. Edhe pasaj, kur po haja unë mëngjesin, Albani vajti deri në supermarketën a blinte një dy gjëra, kur po haja unë mëngjesin, kë filloj po grindesh, po qante, po më vinte atje mua, do në të patjetë që unë pa merja, edhe kur e mora në kra, pash që edhe i hape i goja, do në të shumë gjumë, pash që kishte temperaturë. I vura termometrin edhe kishte 38.5. Direkt i dha shkalpol, shurupin e vetë, edhe prita, e mora në kra, normalisht për e mbaja, prita ti ulesh, nuk po i ulesh temperatura, vazhdon të ishte i nxehtë, kishte temperaturë, derisa
Ai e ka të paktën njërë në 4 orë, më shpesh nuk ja jep dot. Unë edhe është pas 3 orës e gjysëm, sepse nuk përdoron të... Nuk përdoroja dot asun, asë ky ishte shumë i nxehtë, ja mata temperaturën në orën 1 e gjysëm, edhe e kishte 40.1, ku ka parë termometrin 40.1 më i kutruri, i dhash përsëri prap 5 ml shurup, edhe... Gjithë ditët tona janë kështu. Gjithë ditët tona janë kështu, toni kështu. Përveç se dje, se djerin të mu si pulë të mami. Edhe i dhash përsëri shurup, prita me atë shurupin nuk po i ulesh temperatura, morëm GP në telefon, na lidhen me spitalin, spitalin na la një takim në orën 7, nga ora 1 gjysëm që i dhash shurupin deri në orën 7, nuk i dhash prap. Pavarësisht se kishte nevojë, kur vajtëm në spital ishte akoma i nxehtë, nuk jam ata dot. Ja matën ato atje e kishte 39, do më thënë, vazhdojnë të ishte akoma i nxehtë, edhe pse, okej, deri diku duhet ishte akoma në efektin e ilaçit, nuk po i bënte dërman as ilaçit, dhe vazhdojnë të ishte gjithë ditët me temperaturë. Vajtën atje, e vizituan ato, i pan të gjitha, bajamet, veshët, komplet këte e vizituan, nuk ishte asni simptom tjetër për të ngrënë hëngri, hëngri më ngjesin, si që thash, hëngri dhe drekën, pavarësisht se ishte me 40 temperaturë, i bëra pak... Qaj bëra, më duket se dardh dhe, se qaj bëra, i bëra kos, kos me dardh dhe me një frut tjetër, me molla, nuk e di diçka me kos, e hëngri të gjithë tasin, edhe që më shpinte, do të në tritë gjatë gjithë kos në gjokës për të kun, por kishim problem temperaturën. Pasi e vizituan ato, thanë që pan diçka, në fillim ne menduam se mos ishte... Do një dhëmbë, po tha 40 temperaturë nuk të japin dhëmbët, është shumë, dhëmbët të shkojnë deri te 38 e gjysëm. Edhe kjo duket që nuk i ka akoma gati dhëmbët sipër. Edhe si përfundim, pan tek veshë i majtë që kishte diçka të kuqe, por nuk e cilësuan tamam si infekcion dhe nuk më dhanë antibiotik, më thanë shikoje për 48 orë se si do jetë, në qofë se do vazhdoj akoma do jetë kështu, atëherë do ta çosh direkt te pediatria, sepse ishim në një sektor tjetër, nuk ishim te pediatria. Ndoshta ishte urgjenca, nuk e di ç'a ishte, a? Edhe do të shikojnë ato përsëritha dhe do t'japin nëse ka nevojë ndonjë antibiotik. Kjo ishte në orën 7 deri në orën 8 që ne ishim në spital, sa erdhëm në shtëpi, i dhash prap në orën 8 i dhash përsëri fruta. Kujdes, i dhash përsëri fruta hëngri për të ngrënë hëngte shumë mirë. Do të thënë gjithë tasin që i bëja unë, plus që më shformoi, plus gjoks pinte, ishte shumë mirë me oreksin. Të paktën po thjesht kishte temperaturë dhe asnjë lloj shenje tjetër. Edhe donte shumë gjumë. Ne përpiqeshim që ta mbanim pak zgjuar, ta lodhim, ta luanim me këtë, të rishnim vëmendjen. Ky ishte gjithkohës i varri koka dhe donte të flinte. Edhe si përfundim hëngri dhe darkën, nga ora 9:30 kur do ta vendosja për fytyrë, i dhash përsëri kur erdhëm në shtëpi, i dhash përsëri ilaç, sepse në spital kishte 39, dhe kur e vendosa për të fjetur, aty u ngrit në këmbë, filloi i doli zëri. Po luante, po vinte vërtall, nuk donte të rinte shtrirë, po bërtiste, po bënte veprimet që ky i bën çdo ditë sikur nuk ishte ndodhur asnjë gjë. Sot është shumë mirë, prandaj ndeza të filmoj sepse sot çuni është shumë mirë. Kaq, nuk e di. Se çaj ishte ajo, unë nuk e mora vesh. Ai ishte ajo veshit që than ato. Ai ishte ndonjë gjë tjetër, një zot e di, neve i bëm edhe një dush dje, nuk dija çfarë i bëja ta. Fusen dush apo mos ta fusen dush. I futa në një dush me ujë të vakët. I hodhëm kështu pak ujë nga trupi, jo se as shampo, as gjës bëtë fjallë, thjesht e futëm trupi në ujë, u acarua shumë, po qante, e mora në pështolla e nëzorëm direkt, nuk dinim se qëfar t'i bënim në këtë raste, doja t'i via kompres të bali me ujë dhe me uthull, por më than doktorët jo, nuk e di arsye pse, këtë gjë më ka thënë edhe kushërira ime që ka një bebush në Shqipëri, edhe mjekja e saj aty në Shqipëri, ka thënë që nuk lejohet t'i vendosis bebit kompres, nuk e di arsye pse, po dhe ata më thanë që mos i vendos asgjë që mund t'i ftosh trupin. Nuk e di, nuk i pyeta pse. Edhe kështu, kaq ishte. Kjo ndodhi dje, nuk e di arsye pse ndodhi. Sot është shumë mirë për çefin e vet. Të keqen. Po dje ishte vetëm i varej koka dhe donte të flinte. Nuk i ndjesh zëri i gojës, donte vetëm gjumë. Dhe në dark, pasi luajti me neve, e futa në gjokës, pas një 20 minuta që luajti, e futa në gjokës që ta vija në gjumë,
Më shtynte me këmbë, nuk donte, ishte dhe ingopur, nuk donte të pinte, i dhash biberonin prapë, më shtynte, nuk donte ishte mbaja unë, sa i lëshova të krevati jonë, që ta kuptoja që kishte, i vajti Albanit të përpara të trupive dhe i hapte krahët, më merë. E mori Albani, e tundi, edhe ka bërë një gjumë, e vure Albani në gjumë. Quni im, do ishte bërë një gjumë, babi. Shumë mirë, unë ndërko për rria për qefin tim. Edhe kështu njërës, kjo ishte një ditë të jona shumë e vështirë. Ta shikoje qunin me 20, me 39 temperaturë. Ma e ulta që kishte, ishte ajo e orës 10, që e kishte 38 dhe pastaj, dita ishte shumë e vështirë. Ta një shuqyrë zotit është mirë, usua me mëngjes, i dash prap mjelorizje dhe sot e hëngri. Do t'i bëj pastaj një supë me mishë që të vicik në vete. Edhe do t'i apë fruta. Ato më thoshë njepi shumë lëngje, këtë pak të pinte, me ushqimin ishte mirë, shqyqyrë. Se qarë ishte kjo, si që thash, po athem prapë nuk e di, tani. Këtu jam unë, thoj që ti isha se murë, por sot jam top. Kështu thoj. Sa po më erdhen dy pakot, të cila do t'i hapim së bashku, sepse nuk e di se qëfar janë, t'i shikojmë bashkë. Sot do nga gatuaj data, e kam të zidhur gatimin, më thamos gatuaj se do gatuaj unë, edhe do të tregoj pastaj se çfarë do nga bëj, kur të bi. Hëmë Logan, fal qik, fali pa këtyre gocave se po të shikojnë, fali pa këtyre gocave. Logan, I love you. Do hapim pako të tregoj shaj që veqë të një marrë. Qaj si e vdekurën, mos më bini re, ha? Sigurisht që mbrëm natën jam zgjuar çdo 2 orë, për të parë, për të kontroluar, por nuk ishte temperaturë, ishte shumë mirë. Nuk është se bërja të gjumin të tamam si çdo doja unë që të flinte, edhe ky zgjohej shpesh, po të paktën nuk ishte temperaturë. Nuk më interesonte se sa herë jam zgjuar mbrëm, po thoja o zot, shqyr që s'ka temperaturë. Hodhi pultin, andim ata. Qa bere? Drekën për sot në e bëri Albani, kjo quet Sunday lunch, kështu e quajnë këtu, dreka e së djelës, përvërsisht se sot nuk është djelë, por nuk arëndësi. Mund të bëhet me biftek, ose me mishpule, neve sot e bëhet me mishpule, dhe grevi është me shije pule, sepse në që se bëhet me biftek, sigurisht përdoret grevi tjetër, që është me shije mishi tjetër. Patate, këtu kemi patate pure, brokoli, karota, asparag që i ka bërë me prosciut të mbështjell, edhe këto gjërat. Çfarë është çeshnia me këto? York. Yorkshire pudding. Okej. Okay. Po si mund ta them në shqipun këtë? Pufka. Pufka. Këta janë pufka njerëz. Këta janë pufka. Edhe kjo është pjata. Do na tregosh pak si e ke bërë puren, se ti e qan puren. Purea është zier patatja. Hello. Zjem patatën? Zjem patatën, komplet. Pasaj, një gjysë, varës të sa si e ke, në këtë moment ka përdoru qereko me gjalpit, edhe është tëmë pak double cream, krem pana. Krem pana, pa. Krem pana. Pa. Edhe kripe dhe piper. Edhe kaq. Edhe del kashia shumë të mire për zjerë me këtë gjorat. Patatët janë furrës. Perimet e zjera. Perimet e zjera. Këto blenë të gatshme dhe i poqe. Po si gjenë dhe, po që ti bësh vetë është havale me vezë dhe me këshu, këshu që i kam bërë dhe vetë, po ka shumë proces. Po më mirë, kur bën gjithë to, të pak të një gjë e blenë. Ka shumë proces. Edhe asparagu i zjerë, i mështilë me këtë në kaqë. Në bëftë të mirë. Më ka ardhur kjo pako, ja? Që me shumë mundësi do jetë diçka që do kemë përositur në vindet, po ja ta shikojmë tani. O jo, shiko Logan që në ka ardhur! Shiko Logan! Kjo është për ty, me ti këtu shpito! Mendova se ishte diçka nga vindet, po jo. Kemi një pjatë me gafore që Logan do filloj të haj vetë shqimin, se akoma nuk kemi filluar. Do shta jemi qik vonë, po këshu është kur ka mami frikë. Do me thënë, kam filluar që t'i jap banane, e mbaju në bananën të dora dhe aje ka fshonë,
edhe ato e ha e pëlqen, po ushqimet e tjera kanë frikë. Kështu që i mora këtë pjatën si gafore, është prej gomesh, shpresoj që do jetë nga ato që ngjitet, puthitet mirë edhe nuk lëviz, po do ta provojmë. Kështu e mora me këto syçkat e bleva në AliExpress. Diku te 15 pound bëri ky seti, edhe është shumë e butë. So cute Logan, i ka sy të blu si syt e Loganit. Good boy. Tjetër, seti është i përbër edhe nga të gjëja. Nga kjo gushorja, që ushqimin e mban këtu, edhe kjo është materiali njëjt. Kishte shumë review të mira kjo seti atje, edhe më pëlqeu, ja mora. Zgjodha këtë ngjyrën si në ngjyrë ulliri. Gjithashtu, kemi dhe këtë gotën, që është me këtë, që të filloj të pi në këtë mënyrë, ka një kapak me ves. Shiko këtu zemra ime. Po thitet kjo. Edhe kemi këtë me macka. Merë dhe gotën të pishqik. Seti është i përbërë nga një lukë dhe një pirun. Sigurisht që do t'ja merja me bambukte në poshtë dhe gomë këto. Më pëlqeka kjo luga sepse nuk është shumë e këthyër. Këto janë disa lukë që këto ansoret i kanë si këshu. Edhe nuk më duket e përshtatshme të haj një bebë. Sikur më duket s'kur e pengojnë këto dhe kjo që nka e mirë. Edhe piruni, shumë i butë. Pirun kështu. Që mos ta lëndoj bebushin. Ta gëzosh, zemra ime, urdhëro. Ky është seti jot i parë. Edhe këtë pirunin. Merë edhe pirunin? Kap edhe pirunin? Good boy! Një luk dhe një pirun. Më ka ardhur një pako tjetër që kam përshtypjen kjo do jetë nga Vinted. Po, kjo është nga Vinted. Kam përshtypur një xhaket. Okej, se më pas kam futur brenda një kështu sticker me një bebush, sikur e kanë ditur që un kam bebusha. Bebush domethënë, një kam. E pas ka larë ajo se vi ka aromë shumë të mirë. Është një oversize, një jacket jeanse oversize. Unë kam një si kjo, po nuk e kam oversize edhe mora këtë. Është nga është kjo. Nuk e di se nga është, nuk e thot. Made in Bangladesh, të vetëm kaq. Nuk e di se nga është, po që s'ka rëndësi. Është e qarë, ka këto të grisurat. Po thuaj se gjithandej edhe të krahët. Edhe këtë e mora shumë lirë, dikute më pak se 5 pound, po gjithsesi unë do ta laj, edhe pse ajo zonja e ka larë që e ka pasur. Edhe këto ishin gjërat që sa po më erdhën me post. Tani, do fusta laj këtë, se kam edhe një dy rroba që shkojnë, mund t'i fus në një lavatiqe së bashku, edhe kam disa rroba për të palosur që i mblodha dje frynte një erë, o zoti madh, ka fryr aq shumë erë sa që komshin tan këtu, nëse e keni parë në videot e tjera, kanë tavolinën për jashta, tavolinën nga ato për i xhami, bashkë me karrige, dhe tavolina për i xhami nga era, ishte, do me thënë, strukturë hekuri dhe xhambi të, dhe nga era ishte përplasur tek një motor që dikush që ka shpin këtu e letë parkuar, edhe ishte bërë tavolina, ishte shkoqur xhami komplet, nuk e dija i ka bërë dëmtime apo jo ati motorit, por duhet të them që ajo erë aqe fort, mua mi hodhi disa herë robat, sa herë që hidheshin, përplaseshin tek dera këtu. Dje ishte për të tharë të gjitha rrobat e shtëpisë, madje edhe tapetin po ta kishte larë, ta thante. Unë siç i kisha rrobat, madje i mblodhi Albani. I mblodhi të gjitha edhe i lash tek bufeja me ata në dhomës, që e kisha ndërmend që ti palosja, i lash atje edhe akoma atje i kam, kështu që kam për të palosur rrobat.
kam për të vendosur të lavatrishën që ju thash, duhet të përpiqem ta vë çik çuni në gjum sepse nuk dua ti kaloj ora, ka orën fikse tani për të fjetur. E mora ta vendosja në gjum, mori Albanin në telefon, ky sa dëgjon zilen direkt ngre kokën. Sa pa Albanin atje, filloi po qeshte edhe nuk donte ta dinte për gjum. Kështu që duhet të vendos në gjum çunin e të vazhdoj të bëj këto dy gjëra që kam. Flokët më janë bërë zakonisht shumë për të lyer, po ja sot, ja nesër, nuk di se ç'do bëj parë. Tani, vura çoni në gjumun, fjeti kjo një gjysore, unë dhe një atë gjysore nuk për asnjë gjë. Po kur them asnjë gjë, E nxora ta vija në gjum për jashtë me të tundur, edhe ka bërë një super gjum, e zuri gjumi, vetë e çova te krevati vet, fjeti gjysmore u zgjua. U zgjua edhe u zgjua si me kështu, domethënë jo ai bebi i lumtur siç është gjithmonë, edhe kur çohet me të grindur, do akoma gjum. Po e tundja, ta vendosja prapë në gjum dhe ra zilja. Ky hapi sy direkt trëmb. Edhe ishte postieri që më solli këtë një pako, që janë sa një pes, dhe këtë tjetërën, kështu që, me sa duket, kjo është blogu i pakove dhe unë do të të regoj tani. Në qofë se është në një bashkëpunim, nuk do të të regoj, se duhet të njës një video të tamam për bashkëpunim. Kemi të pako këtu nga AliExpress. Kemi këtë. Më merë dhe një gjëhet tjilë, para ca ditësh, dhe besoj që ishin atje të gjitha të nevojshme. Okej, do të ha pak të shikoj, nëse kjo është diçka që mund të atregoj tani, në të kundër, këtë, së bashku me diçka tjetër, do të alë të të atreguar në videot në vazhdim. Okej, kjo është një si tip letër, kartona, nuk e di se çfarë është, por kjo shërben për të më ndihmuar mua me filmimet, që të mos filmoj gjithmonë, për shembull kur bëj ndonjë gatim, kur gatuaj tortat apo ndonjë gjë të tillë, të mos si gatuaj me të njëjtën sfond të bufes, që është edhe i shëmtuar mbi të gjitha, që nuk më pëlqen kjo bufea këtu si e ka atë pjesën e bankos sipër, e ka shumë gjurë të shpifur, edhe unë bleva një nga këto letrat, që e pasam paketuar ata, ai ta marri formën kjo. Gjithë edhe një tjetër, okej. Edhe unë bleva një, pasta një bërpeshku nga brënda. Po e kapi Logan këtë. Unë bleva një që është kështu. Në një ranë i ka këto horizontale, dhe nga një tjetër i ka vertikale, që të mund të gatuaj edhe juve të shikoni këtë sfondin e bërë. Më pëlqeu kështu kjo ideja si me drasa, edhe prandaj e mora, edhe është në ngjyrë e gri, e bardh, diçka e tillë e hapur, domethënë, që të mos merrja atë nudin që mua më pëlqen, e mos ta bëja pajat. Po kemi një pako tjetër, çfarë është kjo? Kjo është diçka tjetër që do më ndihmoj edhe kjo për të gushina. Kjo është si tip është kështu e bardh, siç e shikoni, dhe ngjitet tek pjesa e sobës, e pianurës, që gatuan dhe ai muri bëhet gjithmonë pist, kam menduar që të gjithë të gjërë, po këtë do t'ua tregoj më mirë tek një video tjetër, ku ju kam thënë që do t'u tregoj edhe disa gjëra të tjera aty, që i kam aty akoma të pahapra. Kemi një pako tjetër, me shumë mundësi kjo do jetë në një gjë për thonjt. Se kam porositur disa stikera për thonjt, jo se s'kam, kam plot, jo, nuk është ashtu. Është një laps i bardh. Mora një laps të bardh që ta kem për syt. Edhe bëka shumë mirë. Bëka shumë mirë, më pëlqeka shumë. Nice. Tjetër. Dhe të rinat këtu. Kemi një pako tjetër. O, të tesë që më shikon ti mua, që dreqim për në kjo fëtë. Dhe kjo pako e tjetër, kemi stikerat. O, sa të bukura. Logan, sa të bukura që në ka. Do që nga yllë, shikoni, një rash me këto lullet, shikoni këto sa të bukra këtu, kjo harku. Wow, super. Tjetër është me tulipan, dhe tret është me arusha dhe me biskota. Shikoni një biskot, një lule, një vajz, një kordele, ua sa bukur, e zot. Këtë të treja. Tani të dua të bëj thonjt. Ua, kjo biskota që nga shumë e bukur, shikojnë pak edhe me këtë fytyrën këtu. Oh my god. Edhe tulipanët, perfect, spring.
Edhe këto lulet e bardha që më pëlqejnë shumë. Ju e dini se sa shumë pëlqejnë këto lulet mua. Nuk di se si do t'i bëj tani. Ama Loga, shef ç'a bëhet. Kemi një pako tjetër të vockër, ç'a do ket këtu. Kam porositur gjitha të gjëra, po s'kam porositur një shkëlqyes për për thonjë. Ah, kjo është një varse. Në fakt, këtu janë dy varse. O, sa bukur. O, shikoni pak. Janë dy varse që janë të lidhura njëra me tjetrën. Dhe po ta shikoni, kanë këtë zemrën që i bashkon, prisni ta hapçik. Të keqe, sa të bukura. Janë dy varse të cilat kur bashkohen, supozohet që bashkohen do më thënë, del kjo figura me dy njerëz që kanë zemrën të bashkuar së bashku këtu. Sërri ta shikjo. E kuptuat besoj, dhe pse s'po i mbaj dot fiksun, edhe e bleva një për vete, një për motrën time, do atë regoj pastaj. Dhe, gjëja tjetër, qërë është kjo, një pako tjetër, e cila është me, një, okej, kjo është me çantën për kamerën, bleva një çantë në AliExpress, të nuk bëha që të bja një çantë për shtrenjë, s'kisha arsye pse, dhe mora këtë të vockën, që ka këtë dorezën këtu, ka këtë, që mund ta mbash, nuk e di ku mund ta vendosësh. Hapet kështu ja. Nga brenda që nga kuqe. Halo, kanë se po e shikon. Po qen. Kemi këtë zinxhirin këtu që shërben për të vendosur baterinë, karikusët, gjërat, aksesorët, domethënë. Ka litarin e gjatë, dhe është ndarë në dy pjesë. Dhe unë me... i hiqet kjo. Kjo ndarësja i hiqet, është ngjitur. Sepse mua nuk më hynë në punë kjo ndarësja dhe uroj shumë që të manxhër kamerën këtu. Besoj se pa të manxhër. Pa po manxhër. Manxhër. Yes. Një shumë i vogël, se nuk kisha që doja çantë të madhe, se kjo kamera është goxha e vogël, po edhe kur e lë këtu në përshtëpi që nuk xhiroj, është mirë që të rri tek vendi i vet, jo sa ande i këtej, se jo do gërvishtet, jo. Plus që sirtarët ka filluar Logan i hap çipë gjithë, edhe nuk dua ta vendos kështu në përsirtare. Di që e lë te vendi i vet, e kam aty të paketuar edhe kaq. Vazhdojmë me pakon tjetër. Shikojmë se çfarë është. Erdhë. Oh! Këto do ua tregoj te video tjetër. Po te video tjetër. Që kanë ca gjëra shumë të bukura. Te tregoj tani apo jo? Jo, jo, do t'a tregoj te video tjetër, se po u tregoj këtu. Logan? Logan? Tu. Hey. Open up the window, I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Some are slow and some are high.
since I was a little child. Këtu kemi këtë klëfin e jorganit që mendoj se i ka rënë dikujt, jo mendoj, po i ka rënë me siguri dikujt nga sipër, nga balkoni, nga që friu gjithajo erë. Edhe gjuna do ta marr, do ta lë ande nga shkallët që kur të ngjiten ose të zbresin ta shohin dhe më shumë mundsi do t'i lë një letër që ju ka rënë nga balkoni, se do thon si dreqin përfundoi kjo këtu. Tani e ka radhën fshirja e plurave, por si fillim do t'ju tregoja pak të këtu. Tek një video tjetër më keni komentuar që kjo vazdoja nëse nuk ka vrima na poshtë, me shumë mundësi ka këtu si do prishtet edhe kur i lexova, e disa shumë më mërzita sepse dhe kjo vazoja, edhe ka këtu si më pëlqen shumë dhe nuk doja që të prishej. Plus që doja që të shfrytëzoja këtë vazon, se nuk kam se çfarë tjetër të mbjell këtu. Prandaj mbolla ka këtu, me qënë se e di që kjo është pa vrima dhe nuk do shumë muj. Por, doni ju që kjo ka këtu si është i vetmi që ka qelur? Shikoni pak. Besoj shikoni këto gjërat. Komplet, vargu. Ua, shikoni, ua, të kecën o zot. Qa, do me thënë, kjo është lulja e vet, apo se s'po kuptojën tani? Jo, jo, kjo është ngjitur kjo lulja, apo jo? Mund të me thëj dikush që i mërvesh në kaktusat? Po, po, kjo është ngjitur artificial. Të pak të nuk shohë di po se është në bigjëmba. Por ja, është gati për të hapur, të më këna që o zot. Edhe nuk e kam ujitur shpesh, shumë, shumë rallë, dhe gjithmonë e uis me atë sprejnë. Kjo që kam 2 vjetë nuk po qelë asë një gjë. Edhe këta të tjerët, asë gjë. Asë që kam dërmënd. Edhe këtu, asë që kam dërmënd. Kjo lullja parave hajtë mo, po ndë një lek nuk po në lindë, se unë taj e ka marë. Edhe kjo fasulka ime e bukur, ka qelë një sysë aty të ri. Kurse kjo po qelë barishte. Që ne do t'ja heqim se s'kemi që duham. A, jo, më duket se ka qelur këtë të voglën, këtë këtej, shi. Këtë, se mbaj mund ishte apo jo? Se më duket ishte me 3, 1, 2, 3, ajo nuk ishte, me sa mbaj mund t'un. Do t'u fshi qik plura tani, edhe do t'ju uis pak të gjitha luret, po si fillim, do bëj këtë që thash. T'ja qoj se gjuna. A janë fqinje e mirë apo jo? Flisni. E mora, edhe ishte së bashku me këto dy kapsat, kështu kishte rënë, edhe i shkruajte që mendoj se kjo ka rënë nga balkoni yt. E du t'ja varat jetë tani, edhe shpresoj që ta marri kush e ka. Hello. Is this yours? No. Okay, I think it falls on the balcony, so I left it there. Okay. Kush i erdhi mamit nga xhiroja? Ishte në gjumë aty te karroca. Dal të shikoj pak. Le burrosh. Ashtu ishte? O kënaqet? Ka shumë që po fle? Ezit më. E pa mirë, e bërë një gjumë pas ditës. Hajdeni, shpejt s'u plevitosët, se mami ka bërë punët. Hajdeni. U këna që ti, të janë kuqër faqet, frunde një qikjer. Opa! O bistalet! O zemra ime, si që e kisha me robat në shtëpi, i vesha këtë lepurushkën sipër. Tatajta! Da zëri! Të hajë qik mango dhe avokado të sotë? Të hajt një cik? Po, të bën mami të anjo shpirë të jetë. Po lodhaj shumë sa që do pi një Red Bull, se ti qa. Edhe duhet të filloj me roundin e dhjetë të punëve, se shtëpia ka akoma, nuk kanë mbaruar, po si fillim do pi këta. Sa shtrova këta unë? Urdroni që a bërë i zotria dhe nuk kanë kaluar 4 minuta që erdi në shtëpi. E, ti. Bëra këta dy thojnët, i ndrova për sëri se nuk më pëlqenjë, edhe i bëra ma ato gjërat që më kanë ardhur,
e u ktheva tek forma ime e preferuar, se katrore nuk di ta punoj, më shpif. Bëra kështu. Po, s'kisha kohë për të tjerët, do t'i bëj ndoshta nesër. Edhe do t'i bëj ndryshe jo kështu. Por do t'i shihni, sigurisht që do ta tregoj. Si ju duken këta? Ju pëlqejnë? Tu kam vendosur të lulen e bardhë. Lule dele, që quhet kjo. Edhe këtu kam vendosur këtë çash ky harku, edhe dy tulipan. E morën. Dhe tani, si që shikoni, është momenti që të lajmë për vete, sepse me zorë po duroj, edhe do t'a bëjmë bëllin e videos këtu, duke shpresuar shumë që t'i këtë pëlqyer, e nëse po, mos harroni të më bani një like, comment, subscribe, po si me këto gjëra më ndihmoni shumë. Logan që po qanë, do të bëjtë guzhina, Albani nuk e lë, dhe mirë bën që nuk e lë, se te guzhina që nuk bëna i atje, edhe kështu, shihemi te video tjetër.